Fenomeni trafikimit të qënieve njerëzore nuk raportohet siç duhet në publik, për shkak të mungesës së njohurive mbi fenomenin e trafikimit të vajzave dhe grave. Në bazë të një monitorimi që ka bërë Ministria e Punëve të Brendshme dhe Etniteti i Kombeve të Bashkuara për barazinë gjinore, rezulton se gjithësesi ka përparime të dukshme në mënyrën se si mediat e raportojnë një rast trafikimi. Kishte vite që nuk kishte një monitorim serioz për sa i përket rasteve të trafikimit, qoftë në median e shkruar, qoftë dhe në ato audiovizive. Kemi arritur të kemi një nivel të përmirësuar raportimin nga gazetarët. Dhirë në pas e pavarësisht përmirësimit të disa treguzve në raportim, në median shqiptare mungojnë njohurit për fenomenin e trafikimit vajzave dhe grave. Fatkesisht, trafikimi i brendshëm është një temë e panjohur në raportimet televizive, është shumë e rëndësishme që bashkëpunimi ynë të vazhdojë kundër trafikimit të personave, kundër shfrytëzimit të fëmijëve, grave dhe vajzave. Ajo që ka bërë përparim në këtë raportim ka qenë media audiovizive, dhe si për ta mbështetur këtë me fakte, UN Women vlerësoi përpjekjet e disa profesionistëve të medias për raportim të ndershëm dhe profesional, ku certifikata e parë ka shkuar gazetares radiotelevizionit Ora News, Manjola Hasa. Ora News ka trajtuar shpeshherë fenomenin e trafikimit të vajzave dhe grave, si dhe të fëmijëve. Shqipëria është konsideruar nga raportet e Departamentit Amerikan të Shtetit si vend burimi për trafikimin e qënieve njerëzore, me qëllim shfrytëzimin seksual drejt Britanisë, Belgjikës, Hollandës, Greqisë e Zvicrës.